komuna në gjusë, pra i përna i lypë neve 180.000 euro e, për punë që se ka buaj vetë. Disa punëtor të ish kompanijës për pastrim network janë ankuar dhe krytari komunës e Pejës për shkak se kjo kompani nuk oa ka paguar për 20 muaj të rustim pensional. Ish kompanija network në vitin 2011 kishte fituar tender për pastrim nga komuna. Kjo kompani si e ka marë tash më ka me dhe bëjsh tri roga dy roga që mu i dijen të kurrikit edhe gushtit, treta është, 50 eurë natën i vitit të i mi këzu mini, më shku në bankë, nuk mi kanë dhënë, i kompenzojmë, në mujnë në mars 70, në mujnë gusht mu kanë qitë 110. Ndërsa Hash Krasnici, punëtori i shkollës filore Skanderbev në Tërbëveq, pas e kompania në dëvork në vitin 2011, jetë, nuk uja ka paguar për 20 muaj të rustim pensionalë njëzët muaj e kam pat pagu më të rëzën bëzinal, ne e presim që të rëzën bëzinal me rëgëzu për më të kur dalë. Në cëllën vetë ka ndohë kjo? Kjo ka ndohë në vitin 2011. E e dhe në 2013, kjo kompani, në fond 2013, kjo kompani e ka pas këtë të ndërë, me këtë të ndërë tina nuk këmë të njëshën asë një punëtor. Këta punëtor thonë se kanë paditur kompani Network për mos pagesën e të rustit pensional kryetari i komunës së Pejës Gazmend Muaxheli, pasi komuna ku ko me parë ka ndërprer kontratën me këtë kompani, por nuk ka marrë masë ndaj saj. I është ndërprer kontrata para disa vitesh që ka pas me komunën e Pejës, mirë po komuna e Pejës nuk ka ndërmarr asnjë masë ndaj personit me cilin i është ndërprer kontrata. Pas një kohë, domethënë, personi në, në fjalë ka shit se kompania në fjale ka qitë në gjyshë komunën e pesë edhe që në disa kohë komunën e pesë është në gjyshë me këtë përsa tash kjo kompani ka ndëruar emrin dhe quet Selman Network. Ajo ka fituar serisht e nder pas ankezës që ka bërnë në shëpë ndaj komunës. Kujtim Selmanaj njeri nga tre përnarë të kompani Selman Network. Tha përmes telefonit se ish kompania ti Network nuk ka obligimet e pagëve ndaj asnje punëtori në kontratën e meheshme që ka pasur në vitin 2011 me komunën. Saj për ketë rogave të puntorve që ata konsiderojnë që ne i kemi bërqë, ne nuk i kemi asnje bërqë në paga nëse ne ju kemi bërë atyre për paga, mund t'i dëriton institucioneve kompetente ose në rrugë gjyqësore për t'u vërtetuar. Nuk kam pasrë mjetë e financiare në atë kohë, përshkak se komuna nuk i ka paguar parat të kompania. Unë kam qeni dityruar në atë kohë të ndërpres kontratën me arsytimin për mos pagesa nga e komunës. Këtë procedur e kemi në gjykat për një vlerë për 134.000 euro. Edhe me punëtorët jemi në proces gjysor për trust pensional, dhe pasit e mërë vendim gjukata, do të zbatuat vendimi i saj. Me gjithate, punëtore që pankohen, ende nuk e kanë nënshkrua kontrat në rej me këtë kompani, përshka këtë pak në që kanë me të. Kurse për nari kompanis, thotë se të hënën do t'i grumbullojnë kontratat në nënshkruar nga punëtoret, kurse për ata që nuk do në të nënshkruajnë, thotë se nuk mund t'i detyrej.